qëndrimi Amerikan nuk është shumë lajm për mu. Më shumë është lajm qëndrimi Gjerman. Po, sot a djeke? Qëndrimi Gjerman... Se Gjermania ka ndihmu përgjë shumë? Jo, po i vetëmi garant realisht, ose i vetëmi shtet që ka sjellë në pushtet Albin Kurtin, është Gjermania. Ka fakte, dëshmi dhe ambasadori Gjerman ka luajtur një rol shumë destruktiv në Kosovë gjatë krejt këtyre 5 viteve so ka udhëheq Albin Kurti. Qure, ju po thu që nuk përbën lajm, është okej, po në anën tjetër për shembull sa na rrezikon kjo neve si shtet, kur Amerika i çon dur prej neve? Jo, shiko, ata e thanë decidivisht që na nuk jemi me Albinin, po ata e thanë që na nuk i çojmë durt prej projektit tonë, se shteti Kosovës është projekt euro-amerikan. Qysh me përkthyna këto për shembull? Na me përkthy që Albin Kurtit me qëto deklarata dhe qëto qëndrime, do me thonë politikisht ju lujt nona, a kuptan, me përkthy kështu, Shqip, edhe kë, do me thonë, halashtiset politikisht, kë brinat me pas, e mu qu 100% shqiptarve me e votu 100%, kur thot diçka Evropa dhe Amerika, ata ta marojnë kulaqin, javë kanë maru njerëzë që kanë pos pushtet e forcë e përkrahje popullore shumë ma shumë se sa Albini. Ata e kanë tredhë Miloševićin, e kanë tredhë Gaddafin, Saddam Husseinin, gjithë me rënë. Dhe me thonë, kush i ka livrit? A e petë që shelëshoj bumet atje me dis Teheranit. Veç i kalëgjoj sa metra nërë dhe mujna me të bombardu. Tash me kritë qëto, nëse nesër mbajnë zgjedhjet i bjenë që Albin Kurti nuk mund të bëhet kryeministër dhe me votat e qytetarëve të Kosovës, të marrë parasysh qëndrimin e ambasadës të Amerikës? Dhe gjë, me dosht Amerikanët për 2 ditë e bojnë qeverinë, edhe Evropianë. Po e kanë po që Kosova më nuk paraqet shteti Kosovës kur farë rëndësie nuk ka ekonomike, nësë prodhojmë kur gja, Albini ka shkatru komplet biznesin. Mas shumë të, unë e bili mendoj që televizionet dhe ishte mirë mjë këthy pak gjendjes te për tronë ekonomike që janë në Kosovë, mjë këthy sulmeve qysh kë njeri pjavlëshën në shpinë bizneseve atë kënë. Me ditë të sot që kam dëgju në prej një biznesit të Prizrenit, një biznesmen, i cili ka investu mbi 20 milion këtu dhe që ka i bojnë inspektorët e atë kësë, të shokosh, habitesh. Na e dim që dhe bizneset e kanë ndimu shumë. Kur të në marën pushtet? Janë bizneset pikërisht që kanë ndimu shumë. Në anë tjetër për shamu nëse gjepi qytetarëve prej këtë asnjë qytetarë, nëse gjepi qytetarëve prej këtë dhe nuk ka asë një reagim qytetar, atëherë, do më thonë, ka të flasim edhe në për studio. Asë ko politik, asë qytetarë, së partit politike... Gjdo ditë pagun diçka ma shtrejt, ditën tjetër e ki qmimin tjetër. Jo, reagimi qytetarë që qytetarët po ikin. Që kjo reagimi. E kanë gjithë qëtë formë edhe... Edhe cëla është doktrina serbe, për shembull për Kosovën, është që mu shprosë këve. Ata e kanë postë edhe gjatë periudhës së luftës, qëllimi komi dëbu njerëz prej këtyt, mirë po tash me një puna pa gjatë. Për shembull te rriçgënimin qytetar, po, rriçgënimin qytetar, me rritin e shgënimit qytetar, dhe me thonë, thëtë këtu nuk ka perspektiv, instalohet në krye qaj sistem, se Albin Kurti është kryeministër i mirë veç për ata që janë jashtë, pa tendencë në diasporë nuk për ofendoj kështu, sepse diaspora është një pjesë shumë e rëndësishme, ajo pjesë e qenjes tonë është. Edhe kontributi diasporës në vite, mirë po një pjesë e diasporës, se duket, një pjesë e diasporës, e sidomos një pjesë e diasporës, se dhe në luft nuk e kanë posë gudzimin, më këthyë me kontribu në Kosovë në shtetë ndërtim, ta është edhe fëmijët e tyre i kanë ushqy me idenë që njerës që kanë po shtetin e Kosovës. Mirë, se që tu kemi diskutu, më shumë më interesant me diskutu që të pjesën e Amerikës e realisht është pak serioze kjo, kur mentar, okej, kush do qoftë në krye të
Unë e vizhdeshta me shkurtimisht me thonë. Kështë që kryet të institucioneve nëse Amerika në lem pak konash në Serbia, unë e pash më duke që u para deshta me thonë pse ka drejt Amerika që gjithmonë më përzite na. Jo, në asë edhe ka njëherë dhe shuplaka me në regojës. Nuk e bëj këtë pytja ka drejt Amerika më përzite. Jo, se ka plot të këshyri reagimet. Nuk unë takon asë me bo që të pytja ka drejt Amerika më përzite na politika tona. Studio po flasë reagimi i njerëzve këshyri jashtë sa shqetësus është. Pse ka drejt, gjithmonë. Po thëmë edhe shuplaka ka njerë me në rejftyre dhe shtu edhe si fmin. U pas sot pse ka drejt në gjykat me dëshmin e James Rubinit. Në thonë, Amerika o sponsor i prej ditës parë komplet shtetit i ndërtimit këtij shteti që e kemi sot. Në tana etapat. Prandaj edhe ka drejt me në përzi sa herë që ajo menon që na kemi deviju për rrugës, e që në fakt kemi deviju shumë në kohën e Zotit Kurti. Dhe normalisht që ata masanej vinë me këto farë shuplaka. Keni periud që asë nuk reagoj ke kur gjo, asë nuk lëshoj kena i deklarat. Ishin disa momente, që kjo keni periud që... Ajo qërësja para fortunës. Jo, ato ishin rëthonat kur erë Trumpi në pushtet, se kja i tranzicioni i pushteteve në Amerike para. E dyta, Trumpi me njëherë u fokusu në zgjidhjet e krizave të mëdha që janë atje Rusi, Ukrainë, masane Iran, Izrael, masane Gaza. Halo s'ka pru ambasador. Halo nuk jemi në bashkë prioritet. Tash a e rezikon kjo edhe më shumë vënesin ambasadorit në momentin që... Ja, nuk kisha thonë, për shkak se ambasadori vendimi presidentit, atje e së departamentit, edhe pastaj aprovimi i presidentit, edhe i senatit. Nuk kemi ende ambasador. Nuk kemi ambasador për shkak se halo nuk na ka ardhur rani te Trumpi. E kur të na vjen rani te Trumpi është shumë praktik edhe shumë, domethënë e merr një vendim. Nuk merr kohë shumë. Ka paralajmëruar edhe Grenelli këta, që andesi ka ardhur. Trumpi është shumë praktik. Trumpi e merr një vendim edhe masanena nëse na nuk dim mos sill që duhet, nëse na jemi të vëmendshëm, e të kujdesshëm, ai vendim mundet me qenë edhe fatal, po mundet me qenë edhe shumë i mirë nëse na dim orientu. Mendoj që një problem është në këtë vend. Mos pari kemi problem me opozit. Na nuk kemi parti opozitare në Kosovë të mirë fillta që një kohë gjatë. Prej që kanë shku të lider... Nisa opozita shku në takim, masi që në ta shku në takim, duhet dasht me thirë, dhe më dhoni, një ushtruese detyres ambasadorës, edhe një bërtit aty si fmive, ju mi sigur që ju kanë bërtit, që tu i njoftë rëthonat edhe ma hershme që kur Amerikanë të thrasin diçka serioze, të ta nuk ka që po mendon, të ta ka që kjo bëhet që shtu dhe t'ja pa fatë me bo atë punë. Tash na i presim zhvillimet që po ndodhin. Si pas analizës, që ka mundësh me arrit me që takimin e opozitarëve? Po tash muj me dhonë veç mendimet mija. Po da, veç me dhonë mendimet mija, kështu, se nuk kam asë një informacion që ka mujt me ndodhë mrena, po muj me dhonë mendimet mija në bazë shumë rëthonave që ka ndodhë nështë ta ma përpara, edhe të na në vendet të rajonit, edhe ma gjënë. Ka, si pas mendimet të pritat me ndodhë me këta të po i sigurisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërku prej këtyne partive tjera, me dit a janë të gatshëm këta me kriju qeverin, nëse i kanë numrat, atë pëthojnë që i kanë numrat. Këta pëthojnë që i kemë muj me bo qeverin. Sigurisht që në këtë pikë, po ma mërmenja mu, i kanë thirë me bo. Për shkak se, nëse ata po thonë që na, Zoti Kurti është pengesa me emën e mbi emën, pengesa e plot zhvillimeve edhe që kjo puna e dialogut që u prish, dialogu strategjik me SBA-s e Kosovës, atëherë ata nuk e dojnë ato me pas në kryet shtetit, në asë një pozicion. Në fakt është duhet më organizu këto parti tjera, do të me lëshu pak, do të më marrë vesh pak, se zbohat nomi më marrë vesh për një kryeministë në nështë edhe konsensual me styne, zësy zbohat nomi se në pranverë keme shku prapë në zedhe, se kemi zedhe në presidentit ose presidentes tash, si do qoftë.